procedurale, a ishte çdo gjë konform ligjit, e ndjekur në të gjitha hallkat. Po të marrë të fundit më të parën, sepse është edhe rava logjike, praktikisht nuk ishte në rregull, për mua duhet ishte kërkuar autorizimi kuvendit, kjo sepse kuvendi duhet bëj verifikimin qoftë edhe formal, të pasës si një vendimi, nëse vendimi është për një deputete që e me radhë, nëse vendimi është i ekzekutueshëm apo jo, dhe vetëm pasit merë autorizimi duhet bëj ekzekutimi. Praktikisht edhe vetë prokuror ekzekutimit ju drejtua kuvendit në shkres, por për arsye që as vetë nuk di ta kuptoj dhe ti të arsyetoj, zoti Salinjani zgjodhi që ta ekzekutonte. Por për mua gabimi është e policia Tiranës dhe të sistemi penitenciar, të cilët nuk duhet këshin pranuar vënjen në ekzekutim dhe duhet këshin refuzuar dorëzimin e tij, përsa kohë nuk kishin marrë një autorizim nga kuvendi për këtë çështje, për të cilën praktikisht u ladhem, ledhe, pastaj u anullua, pra një kemi patur një seri zhvillimesh në prapa skenë, të cilat besoj një pjesë do merren vesh, por një pjesë mund të mos merren vesh, motivet janë parëndësishme, por fakti është që u vënë në ekzekutim pa patur një një vendim të kuvendit. Nga ana tjetër, vet mandati i deputetit nuk humbet vetvetiu, por humbet në momentin kur komisioni këshilli mandateve verifikon kushtet e humbjes mandatit, për të cilin do të duhet që të kemi edhe një vendim të arsyetuar etj me radh, kështu që në asnjë lloj forme interpretimi nuk legjitimoi vënien në ekzekutim që ditën e djeshme si ndodhi. Për sa i përket pasojave, sigurisht pasoja e parë është heqja e lirisë, heqja e cila për fatin e keq të zotit Italianit do vazhdoi ndoshta deri në limitet e saj deri në përfundim, sepse gjykata e lartë ka pothuajse zero mundësinë që ta shqyrtoj paraprakisht, edhe pse do doja shumë që Saliani ka nisur dhe... një kërkesë për shtyrjet e ekzekutimit të dënimit. Mund ta provojë. E ka nisur në shkallëpar, po nuk ka kuptim, pra nga një anë dorëzon kërkesën për pezullim ekzekutimi, nga ana tjetër dorëzohesh vet, ndërkohë që vendimi nuk do ekzekutohej, ndoshta edhe për 10 ditë apo për 2 javë derisa të merrte fund gjithë procedura parlamentare, e cila kishte edhe një pengesë sepse vendimi nuk ishte i zbardhur ende, ishte vetëm një vendim i shkurtuar. Pra më duket pak lëvizje e çuditshme, por procedura lisht edhe gjykata e lartë mund të vendosë pezullimin edhe pse ka filluar tashmë vujtja e dënimit. Por pasoja tjetër është pastaj tek humbja e statusit të deputetit. Edhe këtu ka një diskutim, sepse në praktikën e gjykatës lartë, sidomos për sa i përket çështjes së humbjes apo fitimit të drejtave, konkretisht në rastin e vendimit unifikues për sa i përket parashkrimit të ekzekutimit të vendimeve, gjykata e lartë quan vendim të formës së prerjes si term atë të gjykatës lartë kur çështja është ende në shërtim gjykatën e lartë. Çka do të thotë që nëse ne qëndrojmë strikt këtij qëndrimi dhe për mendimin tim është i drejtë, mandati i zotit Talinjanit do përfundoj kur t'jepet vendimi i gjykatës lartë, ose do përfundoj vetvetiu përpara kësaj kohe, meqense zgjedhjet vijnë vitin e ardhshëm në pranverë kemi zgjedhje. Kështu që në këtë kuptim kjo është një çështje tjetër që do të diskutohet, pasoja. Një pasojë tjetër është padyshim zbatimi i ligjit të dekriminalizimit, dhe kjo në një farë mënyrë zhvon problemin e humbjes me vendim të gjykatës lartë, sepse dekriminalizimi e lidh me vendim të formës prerë, çka do të thotë edhe se ne nuk do ta humbte nga pikpamja kushtetuese, do humbte për shkak të ligjit të dekriminalizimit, i cili praktikisht i mbyll derën për disa vite mundësisë të riktimit në politikë aktive dhe marrjen e posteve publike për zotin Salinjani. A e priste zoti Salinjani këtë vendim nga gjykata? Shiko, për sa kohë je në gjykat, çdo vendim pritet. Çështja është zgjatur në kohë. Dhe vjen pikërisht. Ka zgjatur kohë sepse gjykata e apelit për shumë vite ka qenë bllokuar, nuk ka pas gjyqtar për shkak të reformës që ndodhi, po jo se është bllokuar se nuk donin gjykonin Salinjani apo që Salinjani po e zgjatë se sikur Salinjani janë me mira njerëz të tjerë të cilët presin gjykohen gjykatën e apelit. Dhe kjo është arsyeja, nuk ka një shkak tjetër. Jordan, pyetja që shtrohet edhe nga e gjitha audienca që mund të jetë duke na ndjekur është si pritet që të vijohet kjo çështje. Pra, cilat janë hapat më të shpejta që mund të çojnë edhe në lirimin me kusht? A mund t'i dërgojë zoti Salinjani një letër falje presidentit për shembull të Republikës dhe në gjykimin tuaj a mund ta bënte Salinjani me veprimin e fundit që tregoi një lloj rezistence përballë drejtësisë? Shiko, se çfarë do ndodh varet tërësisht nga zoti Salinjani, sepse ai ushtron të drejtat. Nëse ai nuk ushton asnjë drejtë, asgjë s'do ndodh, do bëj burgun deri ditën e fundit dhe pastaj do lirohet si gjithë tjerët.
Nëse ai do të zgjedhë të mbrohet, sigurisht alternativat janë duke filluar nga pezullimi në gjykatën e lartë, nga kërkesa për gjykim të shpeshtuar në këtë gjykatë, nga kërkesa për falje të dënimit që i bëhet praktikisht presidentit i cili duhet marrë në këtë rast edhe me hetimin e ministrit të drejtësisë si kundërfirmë, pra pa vendim pa me hetimin e të dyve nuk mund ndodh falja. Dhe pastaj lirimi para kohë me kusht është kur të vuaj dënimin që i bie do të duhet vuaj disa muaj, më shumë se gati gjysmën minimumi që të mund të pretendoj lirimi para kohë me kusht. Ky është një rast i pa precedent dhe nuk na lejon më tepër mundësi që të gjykojmë, por